Përpu, them, po vazhdon të transmitu uq do ditë të javës dhe është ndër emisionet më të shikuara në televizionet shqiptare. Ta që 4 sezone në përputhe ndodhen shumë takime e lidhje, por asnjëherë nuk pati ndonjë lidhje të gjatë apo serioze. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Ndër konkurentët më të dashur të këtij edicioni pa dyshim që është edhe Romando, i cili kishte shumë diskutime në ngjarje interesante me vajzat e programit. Së fundi ai provoi të përputhet me bukurushën e quajtur Maria. Në puntatën e kaluar ata patën një takim në studio, ku pas disa diskutimeve ishte Maria që i dha refuzimin përfundimtar. E që në fëtyrën e Romaldës nuk u prit as pak mirë, por që arriti ta mbledh vetën dhe t'i uroj sukses Marias. Pa dyshim që ky ishte një moment i sikletshëm për Romaldën.